është zbardhur dëshmia Aksel Hoxhës, I cili u dorëzua dje në polici për vrasjen e Steven Toshkësi në kryeqytet. I riu është shprehur se tensioni mes palëve kishte nisur para 4 muajsh, kur 20 vjeçari e kishte dhunuar pas një konflikti mes tyre. Hoxha ka treguar para hetuesve se viktima e akuzonte se ai ngacmonte të dashurën. Ai ka mohuar këtë dhe është shprehur se komunikimi dhe takimet me vajzën ishin të pashmangshme për arsye se ishin në të njëjtën klasë. 18 vjeçari ka treguar se ka pasur një bisedë me Toshkësin dhe kishin lënë për t'u takuar dhe sqaruar në lidhje me konfliktet e mëparshme. Gjithsesi, ai është shprehur se në natën e krimit e ka parë rastësisht viktimën. Qëllimi ka qenë të bisedonin, tha ai duke pretenduar se viktima në atë moment ka nisur të flasë me tone të larta, gjë që sipas tij ka agravuar situatën. 18 vjeçari pretendon se thikën e ka pasur rastësisht me vete. Gjithashtu, ai është shprehur se shoku i tij si maze I arrestuar pas ngjarjes, nuk ishte lidhje me konfliktin dhe ka qenë rastësisht I pranishëm. 18 vjeçari dëshmoi se u largua nga vendi I ngjarjes pasi nuk ka menduar se Steven Toshkësi mund të kishte humbur jetën. Ai mohon të ketë ngacmuar të dashurën e viktimës dhe ka kërkuar të përballet edhe me vajzën. Ky e fundit në dëshminë e dhënë për policinë. Është shprehur se Akseli është shqetësonte në rrjetin social Instagram, mesazhe që janë parë edhe nga I dashuri I saj, Steven Toshkësi.